Kuvendi i Republikës së Maqedonisë nesër do ta vazhdojë seancën konstituive në të cilën do të zgjedhet kryetari, zëvendësi kryetarit, antarët dhe zëvendësit e tyre të Komisionit për çështjet të zgjedhjeve dhe emërimeve. Në rend ditë të seancës është edhe zgjedhja e kryetarit të Kuvendit të Republikës së Maqedonisë. Partitë parlamentare pas takimeve treditore në Kuvend të njëjtën arritën marrëveshje që kryetari i Komisionit për çështjet e zgjedhjeve dhe emërimeve të jetë nga VMRO DPMNE-ja. Sipas burimeve partijake, me siguri ai do të jetë Ilija Dimovski. Sipas të dakorduarës paraprake nga partitë politike, VMRO DPMNE-ja do të ketë 6 antar në Komisionin për çështjet të zgjedhjeve dhe emërimeve. Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë 5, ndërsa Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Lëvizja Besa nga 1 antar. Konfirmimi i propozimit për përbërje të Komisionit për çështjet të zgjedhjeve dhe emërimeve është parakusht për vazhdim të seancës konstituive kuvendore, e cila filloi më 30 dhjetor të vitit 2016, por u ndërprer për shkak se nuk u sigurua shumicë parlamentare për zgjedhjet të kryetarit të dhomës ligjdhënëse.